Armiku më i rrezikshëm, që mban emrin COVID-19, ka shkaktuar viktimën e radhës. Trupi pa jetë ka dalë nga morgu dhe po përcillet për në banesën e fundit. Zymtësia e këtyre momenteve është normale. Por kjo nuk është një ceremoni si gjithë të tjerat. Familja nuk mundi t'i bëjnë nderimet e fundit në shtëpi. Të afërmit e miqt nuk u lejuan të merrnin pjesë në përcjelljen për në banesën e fundit. Për miqt, familjen dhe të afërmit, kjo lloj ceremonie do të mbetet peng për jetë në një kohë jo normale. Ky dokumentar flet për viktimat e Covidit, një virus që u ndryshoi jetën dhjetra familjeve shqiptare. Në përditësimin e bilancit përballë COVID-19, indjeri dhe viktimat e tjera janë numra që përshkallëzojnë situatën. Në realitet, ata janë familjar, prind, baba, nën, vëlla, motër apo shok, që pas kanë lënë boshllëk të madh te rreth i tyre. Dikush pensionist, një tjetër ekonomist, dikush zyrtar i shtetit, dikush sportist, një tjetër biznesmenë e dikush njeri i thjeshtë. Të gjithë kanë qenë të barabartë përballë armikut të padukshëm, që ka treguar se është tinzar, i pabesë dhe i paparashikueshëm. Pas çdo njoftimi zyrtar për viktimën e radhës, qëndron jo vetëm betejë kundër së keqes, por mbi të gjitha, qëndron historia e jetës së atij që largohet nga kjo botë. Ndjesia është shumë ndjesi e keqe të vish jam su 15 vjetë, se sa vim palesë, shoh personerin, apo stërvitja me atë, kur vit tashi, me thënë drejtë, nuk kam as një ndjesi, më për këtë sport. Albani është një prej kampionëve të boksit në Shqipëri, me një karrierë 15 vjeçare. Për të, asgjë nuk është njësoj në palestër prej 5 prillit, ditës kur u largua nga kjo botë, trajneri i tij, Skënder Kurti. Profesor Neri, siç të gjithë e thërrisnin, ka fituar me qindra beteja si boksier dhe si trajner. Por, humbi betejën më të rëndësishme, atë për jetën. COVID-19 i mori jetën para kohe, në moshën 61 vjeçare, ikonës së boksit në Shqipëri, ish trajneri të kombëtares dhe themeluesit e ekipit të Tiranës. Është nga themeluesit e trajningut të boksimit në Shqipëri. E bënte atë punë me shumë pasion. Kryesisht Skënderi u mor me Tiranën, e themeloi nga e para. Tirana u bë nga ekipet më të mira në boks. Flisim shpesh. Edhe ndonjëherë, domethënë, nuk më thriste me emër, po më thriste komandanti, uja kthej, po të thoj lere me çka komandanti tani. Ka ndërtuar dy ekipe, si Gardën, si Tirana, dy ekipe që shumë herë kanë dalë kampion, e kanë qenë ekipet e para. E merito shumë. Por atë që ka dhënë si njeri, edhe për këtë sport. Trajneri Skënderi një shpallur kampion pas 43 vjetësh. Është hera parë që Tirana merr pjesë dhe shpallet kampione me 7 kampion individual. Si ndjeni? Tani ndjemi si mundi ka më mirë që të ndjesh kur qysh në 89 është kriju boks në Shqipëri, ekipi i Tiranës nuk ka pas ekip. Mi fjalë nga të gjithë llojet e sporteve që një siç është Sport Klub Tirana, që sport klub i fuqishëm, boksin në drejtim boksin çalonte. Nuk ka pas ekip, as ekip parë, as ekip dytë, as ekip të tretë. Boksi ka qenë ndaluar si disiplinë gjatë periudhës së diktaturës. Ringritja e këtij sporti pas rënies së sistemit totalitar lidhet edhe me emrin e Skënder Kurtit. E kujtoj që ku kam merë për herë të parë në palestër, më ka majtë pak duke bërë thes, edhe më tha që ti mund të ecësh, ti mund të arrish, ose le stërvitjen vazhdoje. Sepse në fakt vishin shumë stërvitje, ikshin, a kupto, prej atij e vazhdova sportin dhe prej atij njeriu jam këtu ku jam sot,
Edhe jam ky që jam. Fliste me emocion, fliste me këte kam kështu, do fitojmë të ndeshje, ky tjetër do rritet me emra. I thoj, Skënder, bjerish kur s'u si maj kujt diun emrat e bokserëve tuj. Po ja, se ti zvje, pse zvje mi pa, ti ke pas pa boksi ku ishi rrit, tash pse zvje. Stërvitja ishte një trajner i repët, ama kur ishe maron dhe stërvitja në jetën e përditshme, ai ishte një njeri që t'jepte buzëqeshje, t'afronte, edhe t'jepte dashuri. Sukseset që Albani ka ndarë me profesor Nerin janë të shumta. I fundit është një kujtim i freskët i para pak muajve, ku ai arriti të triumfojë në një ndeshje finale. Unë kujtoj një moment, nuk e di si ta quaj momentin më të bukur apo më të trisht. Ndeshjen time të fundit që kam bërë në Tiranë dhe ishin ndeshje rëndësishme. Edhe kur mbaroi ndeshja, e përqafova se evitova të ndeshje, dhe më tha që po e festonte me mu me lotë sy, edhe më tha, s'kam qajt kur, tha, një jetime, tha, po për këtë ndeshje, për këtë që bënë ati, tha, po i dilë që një lotë po qaj, më tha, se di ishte diçka që e ndjeva, nuk e di, ishte ndeshje e fundi që unë e kam pas të rinë. Për ata që e kanë njohur, kjo ishte një sjellje normale e profesor Nerit. Ai i trajtonte boksierët si djemtë e tij. Ndërtonte me ta shumë më tepër se raporti mes një trajneri dhe një boksieri. E kam takuar edhe para një muaji gjys. Edhe po më thonë që kur do ulet tam në darkë trim për çelës. Kohët e fundit rishim, gjithmonë janë po kohët e fundit u mblidheshim shpesh, rishim gjithë sportistët. U mblidheshim dhe rishim me personin, gjithmonë, me të dy personat. Por fatkesh nuk arritëm ta ashtë më darkë. Me Skënderin nuk mund të kishe marrëdhënie thjesht profesionale një njeri. Nuk mund t'i ruaj dot marrëdhënie, sepse Skënderi ishte nga ato njerëz që të krijonte mundësi që ti të kishe marrëdhënie njerëzore. Profesor Neri mund të quhet i pari dinastisë Kurti në boks. Sot ushtron trajningun në ekipin e Tiranës edhe djali i tij, Renato. Ner Kurtin e njohin si legjendën e boksit shqiptar, por ai ishte shumë më tepër se kaq. Në fillimet e demokracisë, Kurti ka qenë një prej pjesëtarëve më të dalluar të repartit special 326, sot i njohur si reparti Renea. Unë kam qenë drejtues i grupit ku bënte pjesë dhe Kurti dhe ishte sa i dashur, domethënë gazmor, një sportist shumë i mirë. Aq dhe serioz kur kishte operacione. Në atë periudhë, ti ishe pjesë e policisë, e sidomos e repartit special, ishte pak e vështirë. Vendi kishte dalë nga sistemi komunist dhe urrejtja ishte e madhe për uniformën. Ishim mësuar të ishte një forcë elitare, policore, speciale, në funksion të një partie që udhëhiqte Shqipërinë shumë vite. Skënderi, nga Zmi Kurti, një shkodran shumë i mirë, Musa Priska, një shok i tij ngushtë tjetër, kishin raportet mira dhe qunin normale që Shqipëria po hapej, po krijohesh një forcë tjetër politike. Dhe ne kemi përdorur këto 5-6 të parët që nëpërmjet tyre edhe të tjerët të kuptonin që ky repart tashmë i shërbente shtetit dhe nuk kishte lidhje me një parti politike. Kujtimet me Skënder Kurtin e kthejnë mikun e tij Shkëlqim Hajdari shumë vite pas në kohë, në mars të vitit 1991. Reparti 326 kishte marrë detyrë për të tejkaluar një situatë delikate në terren. Kemi qenë në Elbasan në operacion dhe Skënderi nuk i kishte ato pajisjet që përdorin forcat speciale. I them Skënder ku po shko? Më thotë hajde se nuk kam problem komandant, nuk më gjej gjë domethënë. Dhe ka ardhur në operacion dhe ka marrë pjesë. Ishte paqësor, por shumë serioz në operacion, por jo me sensin për të dëmtuar. Skënder Kurti iku nga kjo botë duke luftuar deri në fund. Në fillim të marsit, disa ditë me temperaturë të lartë kaluan me sportivitet si prerë nga Neri. Kur filluan problemet me frymëmarrjen, ai u shtrua në spital. Aty, mësoi se ishte infektuar nga koronavirusi.
gjendja e kurtit u rëndua së tepërmi. Protokollet e sigurisë nuk lejonin njerëz të afërt të takonin. Jo, në spital se nuk kam komuniku, edhe pse jam mundu, por telefonin ja kishin marrë. Në 23 mars, u njoftua se ai ndërroi jetë. Por, pas disa orësh, Ministria e Shëndetësisë reagoi duke saktësuar se bëhej fjalë për vdekje klinike. Kam folë gjithë kohën, domethënë me personelin mjekësor, 2-3 herë në ditë. Mjekët më thonin që është e rëndë sepse nuk po zgjohesh truri. Domethënë gjithë ato ditë ai ka qenë gjendje kome dhe siç duket zemra e fortë nuk e lëshonte, po truri për asnjë moment nuk rikuperoi. Të gjithë pritën me shpresë për 2 javë me radhë, por asgjë nuk mund të bëhej. Në 5 prill, Skënderi u nda nga kjo botë. Covidi i kishte marrë jetën. Doktorët kanë bërë ç'është e mundme, jam i bindur për këtë pjesë, por më në fund fare dhe zemra u dorëzu. Por Skënderi nuk kishte vesë, s'ka pi duhan, s'ka pi alkool, vetëm pak peshë dhe tension të lartë. Dhimbja e madhe për viktimat e Covid-19 është fakti se janë larguar pa pasur pranë njerëzit e zemrës. Përcjellja për në banesën e fundit është një moment i vështirë për të gjithë. Situata bën të pamundur varrimin sipas traditave. Reni, bashkë me familjarët, me bashkëshortën e Skënderit, edhe me vllajin tjetër dhe me motrën, njoftuan gjithë të afërmit që ne do respektojmë. Domethënë situatën e rëndë dhe nuk duhet bëhemi ne burim që të kemi përhapje. Unë rrethi shoqëror që nuk i kam treguar njeriu, domethënë se çfarë është varrimi, sepse luaja me lojën që nuk e dim kur do na japi spitali etj. Shumë e dhimbshme. Arkëmorti profesor Nerit kaloi pranë kësaj banderole, vendosur nga qytetarët e Tiranës në rrugë. Nëse nuk do ishte historia e Covidit, tek përcjellja e Skënderit do të ishin mijëra njerëz. Jam i bindur për këtë pjesë. Këto pamje të pazakonta janë fiksuar në qendrën e qytetit të Kavajës. Aty dhe gjithkund në vend duket sikur jeta është ndaluar. Kavaja është ndër zonat e para në vend ku prap virusi Covid-19. 2 qytetarë në zonë kanë humbur jetën. Historia e Nadiri Ismailit apo Nebit, siç e njihnin të gjithë në Kavaj, i tronditi të gjithë. Ai u nda nga jeta në moshën 42 vjeçare dhe pa pasur asnjë sëmundje shoqëruese. Një lajm mjaft i hidhur, jo vetëm nga aspekti njerëzor dhe i njohjes, por ishte lajm i hidhur për vetë moshën që Nebi kishte. Nebi ishte një prind shembullor, ishte një vlla shumë i mirë për familjen, por njëkohësisht ishte një njeri social, edhe për ne miqtë e shokët, ka qenë një njeri me zemër të madhe. Nebi e kishte ndërtuar jetën mes Italisë, ku zotronte një biznes, dhe vendlindjes, ku kishte ngritur një hotel në Bregdet. Në fund të muajit shkurt, ai mbërrin nga Italia me simptomat e Covid-19. Më ka marrë në telefon, më ka thonë, drejtor, nuk ndjehem mirë, mos më ka kap dhe mu Covid-19. I marrin testi dhe del përgjigja që është pozitiv. Unë si mik, edhe si shok, që kisha i thash mos rri në shtëpi, sepse nga dita në ditë po e shikonte që gjendja po e rëndon. Nebi nuk u dorëzua dhe vendosi të qëndrojë në shtëpi deri në fund pranë familjes. Për ata që e njohin, ai nuk ishte veç një biznesmen i suksesshëm, por edhe një familjar i përkushtuar. Nebi përherë gjente kohën e mjaftueshme pranë njerëzve të zemrës, siç janë edhe këto momente të gëzueshme të tij që shihni në pamje. Gjatë qëndrimit në shtëpi, gjendja e tij po rëndohej nga dita në ditë. Në koordinimin 127-ën
i dërgoj ambulancën në shtëpi për ta dërguar në spitalin infektiv. Aty Nebi nuk pranoi, se tha më mirë do të kaloj, se ishte tip sportiv, i fortë dhe s'mundi shoqëruese, nuk ka pas. Pas disa tentativash, më në fund, Nebi pranon të shtrohet në spitalin infektiv. Ati po i vështirësoi së tepërmi frymëmarrja. Fotoja që shihni është një ndër imazhet e Nebit brenda spitalit infektiv. Ai duket teksa merr oksigjenin në mënyrë artificiale. Gjendja raportohej e stabilizuar, por papritur, ai përkeqësohet dhe humb jetën në 23 mars. Në momentin që mediat e dhanë për një 42 vjeçar nga Kavaja, instinktivisht më shkoi mendje, sepse ngaherë edhe ndjeshmëria është për njerëzit që njeh, dhe thash inshallah nuk do të jetë Nebi, por rezultoi fatale, ai ishte. Vdekja e tij ishte tronditse për opinionin. Covid-19 kishte marrë një jetë të re që nuk kishte sëmundje shoqëruese. Ai ishte një njeri tepër aktiv dhe shumë energjik, siç duket në këto imazhe të rralla familjare. Disa muaj më parë, Nebi kishte bërë vizitë për zemrën, por nuk dihet nëse realisht ka pasur probleme të tilla. Zyrtarisht, asgjë e tillë nuk u raportua. Një mjek i joni i spitalit Kavajës, qënë tetor, i ka bërë vizitë Nebit, ka lënë konsultën për me i bërë një vizitë sa më specifike për problemet kardiake. Edhe kjo mund të jetë, por jo gjithmonë është zyrtare, sepse nuk jam i informuar zyrtarisht. Pas raportimit të një humbje më shumë nga Covid-19, në fakt, qëndronte historia e një qytetari që në Kavaj e njihnin mirë. Nebi Ismaili ishte nga ata biznesmenë që kishte dhënë nga pasuria e tij për qytetin. Mbaj mend që kishte shtruar fëmijët në spital, duke parë kushtet se si ishin spitalet në Itali, dhe duke parë edhe te ne, vetëm ku erdhi një ditë me plot surpriza për pavionin e pediatrisë. Ka kontribuar çdo dhomë pediatrisë, është kompletuar me ajër të kondicionuar, me kondicioner që i ka vendosur Nebi, dyshekët i ka blerë 3 fare, është dhomë pranimit këtu te urgjenca që është po me ajër të kondicionuar. Ishte një shumë e konsiderueshme. Teksa kujton e emocionuar takimet e saj me Nebi Ismailin, krye infermierja e pediatrisë në spitalin e Kavajës, zbulon një histori prekse që vetindjeri nuk ka dashur të ishte publike. Një natë, ai kishte shtruar një prej vajzave në pediatri dhe aty dëgjon për gjendjen e vështirë ekonomike të një pacienteje. Nebi, të lutem, nëse ti do të bësh një bamirësi, unë nuk e di shumën se sa mund ta kesh, po të sugjeroj një paciente që çfarë të them, është njëri që ka shumë nevojë për ju. Aty i tregova një emër që i kishte vdekur edhe bashorti me 5 fëmijë. Mbas 2 ditëve Nebi vjen edhe më thot faleminderit. Ajo që më the ishte diçka e vërtetë. Dhe mbas 3 muajve unë shikoj një mrekulli që edhe atë familje Nebi e kishte bërë të lumtur, duke dhënë çelësat e shtëpisë në dorë. Nëse nuk do të ishte larguar nga kjo botë para kohe, ndoshta kurrë nuk do të kishim dëgjuar për emrin e Nebi Ismailit. Ai kurrë nuk hidhte foto në rrjetet sociale, siç reklamohet sot rëndom bamirësia. Ai asnjëherë nuk donte të reklamonte, nuk donte t'i dilte emri, sepse ishte edhe besimtar në vetvete dhe çdo gjë e bënte për humanizëm. Fati e deshi dhe Zoti e deshi për vete njerëz të tillë të mirë si Nebi Ismaili. Dhe gjithmonë në atë blok unë kam shënime, emri i Nebit edhe bashortes, që sot nuk dua që mos përmendet Manjola Ismaili, janë anonim. Sot më shumë se kurrë unë emrin e tyre dua ta bëj publik.
Faleminderit Nebi për gjithçka që i dhe pediatrisë. Faleminderit Manjola dhe Zoti ju dhë forcë me këtë humbje të Nebit. Faleminderit dhe më falni. Ndarja me njerëzit e zemrës që largohen nga kjo botë është një moment dhimbje për çdo kënd. Është një moment në të cilin askush nuk do të mungoj për t'i mbajtur dorën familjarit deri në fund. Koronavirus po merr njerëzve edhe këto çaste. Akoma më keq, shumë viktima po mbeten në përmorgjet e botës ose po varrosen mijëra kilometra larg dheut. Agron Vraja nuk e kishte imagjinuar se këto momente të gëzueshme pranë djalit të tij, student në Shtetet e Bashkuara, do të priteshin në mes në mënyrë tragjike për të. 52 vjeçari i plotsoi dëshirën e Arbisit të festonte datëlindjen e 21 të tij me baban, mijëra kilometra larg dheut, pa imagjinuar kurrë se po bënte një rrugë pa kthim. 11 mars. Sepse me 15 djali kishte ditëlindjen edhe ai kishte qejf që të ishin bashkë. Ai kishte prej biletën gati 2 muaj para, domethënë, e kishte prej djali. Atë ditë, babe bir shëtitën rrugëve të New Yorkut. Agroni kishte filluar të ndjente shqetësimet e para. Të ushtari pa juhu në New York. Dark, ai nuk ishte shumë në rregull, domethënë, dhe i thot djali që bab nuk jam shumë mirë, domethënë. Gjithë ditën kishte një koll dhe në mëngjes djalit nuk i ka pëlqyer frymarrja e tjatit, ai ishte në gjumë. Edhe ka tentuar me e çu për gjumit, por nuk ishte shumë në formë, aty ai është tremb dhe ka marrë direkt ambulancën. Ai as që e kishte menduar se mund të ishte infektuar nga COVID-19. U nis nga Shqipëria shëndoshë mirë dhe ditët e ekspozimit në New York ishin më pak se një javë. Kohë që nuk justifikon gjendjen e agravuar të tij aq shpejt. Koronavirus u tregua mjaft i nxar me të. Kur mora vesh tash ai do t'ja hedh, duke menduar që ai është një trup i fortë. Kupton? Është fiziku ishte i fortë, nuk ishte as smundje. Do ta kaloj mendoja, po jo në formë të rëndë. Ata në momentin që e ka shkuar në spital, ata e kanë futur direkt në terapi intensive dhe e kanë vënë në gjendje gjumi, sepse aparatura e intubimit ishte më komode kur u vendoste në gjendje gjumi. Agroni e kaloi të gjithë dhimbjen i vetëm. Protokolli i sigurisë nuk i jepte asnjë mundësi djalit të tij të qëndronte pranë të atit. Ditët në spital ishin një tmerr i vërtet për ne, një torturë e vërtet. Çdo 2 orë djali merrte në spitalin në telefon për me marrë vesh përgjendjen e tij. Kjo është një torturë tjetër. Kjo është e tmerrshme vetëm. Kjo është një pjesë tjetër, kjo është një dhimbje tjetër. Megjithatë, ai nuk vuante nga asnjë sëmundje shoqëruese. Kishte pasur një jetë të shëndetshme deri kur virusi dëmtoi mushkrinë. Ata gjithmonë thoshin që virusi është i pabesë, sulmon. Për një javë ai bëri një goditje në zemër, domethënë i dha një goditje në zemër virusi, por u kthy në normalitet, si më thanë. Pastaj e goditi, problemi ishte frymarrja, vetëm frymarrja. Organet e tjera nuk i goditi. I kishte deri momentin e fundit, domethënë nuk ashtu, por mushkëria ishte shumë e dëmtuar. Nuk ditë këtë pas probleme shtetërore, kur unë jam rrit me Agronin, nga fëmijëria se jemi afërsisht moshatar. Jemi shkollu bashkë, kemi dashur shumë çka, fëmijërinë e hershme, por dhe më vonë deri në ditën e sotme. Ka qenë jo vetëm mik, por dhe bashkëpunëtor nga më të mirë. Rozeta kaloi për krah Agronit 25 vitet më të bukura të jetës. Pengu i saj i madh mbeti pa mundësia për të dëgjuar nga shoku i jetës mesazhin e fundit. Nuk arrite sepse ai nuk e dinte që do vaj rënd mjes. Edhe ka marrë direkt djali ambulancën. Unë e di amanetin e tij, janë fëmijët e vet. Sepse ai gjithmonë edhe kur ishim në gjendje të mirë me njëri tjetrin, që flitshim, ai gjithmonë më thoshte
që edhe me më gjithë gjamu, do më thonë këtë, ku diskutonim si që është jeta, unë jam e sigur, thote, kur i kam fëmit me ty, unë e di amanetin e ti, kështu që. Familja Vraja po e vuan edhe më rënd humbjen. Ata nuk kanë pasur mundësin të marrin trupin e agronit dhe t'i bëjnë një ceremoni me të gjitha nderimet që ai meriton. Kemi shumë shpresë, sepse po merren instanca shtetit, edhe ne jena shumë mirënjohës për gatishmërinë, djali komunikon herë mas here me ta, edhe kemi shpresë vetëm thjesht të kur të hapen fluturimet kur t'jetë e mundur, domethënë. Të gjitha ato procedurat, burokracitë e nevojshme që kërkohen nga legjislacioni amerikan janë të plotësuara, por ngelet një problem, problemi i kohës pas vdekjes, një 30 ditë që do të krijonte sigurinë për të mos pas probleme të shpërndarjes virusit. Agroni ishte një njeri që la gjurmë në komunitetin e Lezhës. Së fundmi, ai shërbente si financier i Këshillit të Qarkut. Vraja ka shërbyer edhe në sektorin privat si drejtor në 2 banka të nivelit të dytë. Vetë Agroni ka qenë një aktivist i shkëlqyer shoqëror, aktiv në jetën publike në 20 vjet e fundit, prej cilës arriti të jetë në 2 herë shkrimtari i Bashkisë Lezhë, dhe së fundmi ka qenë dhe në Këshillin e Qarkut të Lezhës. Ajo nuk është një humbje e madhe vetëm për familjen e tij, ajo është një humbje e madhe edhe për shoqërinë. Çdo njeri ka vendin e vet në shoqëri, por njerëz tillë është fatkeqësi e madhe me humb komunitetit. Agroni la pas bashkëshorten dhe 2 fëmijët, që në mesazhet e tyre nuk ngrojnë të shprehin krenarim për kujtimin e tij. Arbisi është një student i shkëlqyer i inxhinierisë në New York. Fatkeqësia që kaloi e burrëroi atë para kohe, duke përballuar i vetëm situatën e rëndë me babain. Një dhimbje shumë të madhe, unë nuk e di, po Zoti t'jep ka forcë në tilla raste. Pa diskutim që nuk mund të ishin ndryshe fëmijët e Agronit përveç se pasojë Agronit. Një familjari shumë korrekt, plot skrupuj që fëmijët e vet t'i shkollonte ku më mirë. Mesazhi i vajzës së tij, Regit, 16 vjeçare, i ka prekur të gjithë. Para pak orësh mendoja se isha në një ëndër, kur mora lajmin se idhulli im që më ndriçonte rrugën dhe jepte forcë për të ecur përpara nuk ishte më mes nesh. E vërteta është e hidhur, por duhet pranuar. E di se ti po na shikon nga lart dhe nuk dëshiron që ne të derdhim lot, por të kujtojmë gjithmonë të qeshur dhe të lumtur mes nesh. Sa të kem frym do ta them me gjithë fuqinë e shpirtit se jam vajza e një babai si ti. U presh në paqe idhulli im, do të kujtoj sa të jem gjallë. Kam arrit me thanë që do dosha që të maj me një gjatë keqe, që të më largohet pak dhimbja. Më kupton, sepse kur mendon disa të këqija, ndaj qof bashorti, qof një njeriu, dhimbja është pak më e lehtë, më kupton. Nuk kjo snoll. Unë kujtohem vetëm të mirat e tij. Unë sillem nëpër shtëpi, shoh se sendet e tij, për kujdesin që kishte. Emisionin e datës 28 prill, Top Story transmetoi intervistën e një pacienti nga spitali infektiv, i cili ishte shtruar me COVID-19. I përlotur, ai shprehu ngushëllimet familjes së Gledis Kurës në Lezhë, ku shëririt të tij 42 vjeçar, që humbi jetën po nga koronavirus në Britaninë e Madhe. I shpreh ngushëllimet për Gledis Kurën, familjen e Kurës. Edhe 2 familje tjera, se edhe 2 tjerë, një në Amerikë dhe një në Lezhë, ngushëllime familje të tyre. Top Story ju drejtua familjes së Ledios, siç të gjithë e thrisnin në Lezhë, ku na priti babai i tij, Gjergji. Në komunikim, ai duket një burr i fortë, por dhimbja për humbjen e të birit e ka pushtuar. Ku ishim ne, ku isha unë atje, në janar kam ardhur. Boni do sa analizë se kërkojnë për punën, asnjë gjë s'kishte. Asnjë lloj problemi, këtë normal. I shtos ka qene, po jo se duan e ka pi, ja, si lloj smune s'ka pas. Ai s'ka pi aspirin një vetë. Kur? Ledio kishte shërbyer si punonjës policie në Lezhë.
10 vite më parë, ai vendosi të emigronte në Britaninë e Madhe për një jetë më të mirë. Përgjithsisht Ledio ka punu si shofer në organet e rendit, por një djalë i plot, shumë i gjallë, shumë i qeshur, shumë entuziast, shumë kreativ. Më duket e pabesueshëm që COVID-19 të dëmtoj organizmin e Ledios Kurrës. Duke qenë ish punonjës policie, në Londër ai themelon një biznes në fushën e sigurisë fizike. Djali ka një biznes të vetin atje në Angli. Ka një kompani security që punon janë 2 vëllezër që punojnë bashkë. Djali vogël ka 2 lokale të vetat, qendër të Londrës. Aty si duket do ta ketë marrë infeksionin në lokal patjetër. Ditë të fundit u mbyllën lokalet e ne filloi temperatura në shtëpi, me 5 ditë atë 6 ditë në shtëpi. Pastaj njoftoi ambulancën, ka shkuar në spital. Nga momenti që ka shkuar kanë bërë intubim, ka ujdisi quhet. Në fund të muajit mars, 42 vjeçari fillon të ketë shqetësimet e para. Për gati një javë, ai kishte temperaturë të lartë. Pas i bën testin, rezulton pozitiv me COVID-19. 6-7 ditë kështu. Temperaturë, i ulte, rritë temperatura. Në fund, masi filloj kishte edhe mangësi infirmare, atë se ato i thanë që kur të kesh mangësi infirmare, na merr. Në datën 1 prill, ai shtrohet në spital në gjendje të rënduar. Kjo fotoprekse është bërë pikërisht në datën 1 prill nga vetë Ledio, në momentin kur u vendos në oksigjen. Ai u anis foton të afërmve, pa menduar se ajo do të ishte fundit. Aty ndërpritet komunikimi tim me familjen. Virusi u tregua i pabes me Ledion. Kur dukej se gjendja e tij po përmirësohej, situata shkoi drejt fatalitetit. Në komuniku që toj se 4 orë jepshin informacion ato, mas dite. Po, kishte përmirësim, ditë e fundit në thanë që, ditë e premte, në darkë në thanë që ka përmirësim, me datë 9, me datë 10, në thanë që ka i, kurse me 11, ka vdekë. Ndarja e parekoshme e tij nga jeta është një tregues i fortë se sa i vështirë mund të jetë COVID-19 edhe për një njeri të shëndetshëm që nuk ka asnjë sëmundje shoqëruese veç mbi peshës. Vetë Ledio kurrë nuk ishte trembur këtij virusi. Meraku i tij ishte pjesa tjetër e familjes në Lezhë. Jo, s'kishte frikë fare, ajo interesonte për ne. Keni kujdes ju se kështu po delë smunja. Ne i thoshim ke kujdes ti më bab se jeshtë lokalet aty hyn 500 vetë natë atje. Babai nuk arriti do të shkonte pranë djalit që dërgjej në shtratin e spitalit. Ledio pret në një prej varrezave të Londrës. Si shihet në pamje, ai u përcoll atje me të gjitha nderimet. Të afërmit dhe miqtë e Ledios siguruan lidhjen live përmes mundësive që ofron sot teknologjia. Ky ishte varrimi virtual. Mënyra më e tmerrshme se si pjesa tjetër e familjes në Shqipëri përcolli djalin për në banesën e fundit. S'ta ngeli gjë tjetër veç se të përcjellim ato filmime përmes rrjeteve sociale që djali tjetër i vllai i të ndjerit i përcolli për ne miqt dashamirësit që e njohëm. Djali me familje, shok, ka pas bollat, jashtë ka qenë shumë njerëz shok të vetë. Angleze, shqiptare, misie, shoqni ka. Mungesa në ceremoni është një peng që do ta mundoj përjet babain e tij, Gjergjin. Ai thotë se bashkë me djalin tjetër që jeton në Londër, në një moment të dytë, do të vendosin ta sjellin të prejet në adhe. Shumë po kena baba nuk bodat, nuk ishte bloku gjithçka. Se dhe ne të shkoshim atje po. Momentin e parë, avioni parë që dikte dhe ikshim dhe ne po, s'kishim mundësi se. Peng në angeli që s'ishim aty. Që s'jem aty, aq në angeli peng. Pastaj, dhimja, tje parasysh, shalë si ndodh kuj. Ledio la pas bashkëshorten e tij dhe 2 fëmijët,
vajzën 16 vjeçare dhe djalin 14 vjeçar. Fatmirësisht, asnjë prej tyre nuk është infektuar me COVID-19, pavarësisht se kanë qenë në të njëjtën shtëpi. Po e kam bërë testet, nuk e ka shumë. Ja, nuk janë infektuar. Si duket kanë fituar imunitet apo jo. Ne nuk kemi frikë. Ironia e fatit deshi që botimi me këtë titull të ishte i fundit për inxhinierin, autorin, përkthyesin, publicistin dhe intelektualin e njohur shqiptar, Ilir Arshova. Ai shkruante për të keqen e madhe që sot ka pushtuar botën dhe pikërisht humbi jetën prej COVID-19 në moshën 71 vjeçare në New York. Deri ditën që është sëmur. Ka botuar artikull dhe një artikull që më ka lënë breth është intervistat që i bënin gazetarët njerëzve këtu në Shqipëri, njerëzve në për stacionet e autobusit, në për rrugë, dhe i pyese gazetarja, keni frikë? Dhe thoshin, nuk kam frikë. Dhe ky është titulli i këtij artikulli, nuk kam frikë. Në refleksionin e tij, profesor Arshova godiste mentalitetin primitiv të masës, që mendonte se sfidonte virusin, jo përmes vetë disiplinimit, por përmes mendësive të prapambetura të llojit, nuk vjen virusi në qytetin tim, apo virusi është X dhe Y politikan. Shtysa për të dukur ero, trim edhe kur nuk është nevoja, për ne është gjithçka, shkruante Arshova teksa ironizonte këtë mentalitet të mbrapsht. Iliri vërtet u largua nga Shqipëria për shumë vitesh, po Iliri nuk linte vit pa ardhur në Shqipëri. Takonte të afërmit, takonte shokët, shkruante vazhdimisht edhe këtu që ishte, botonte vazhdimisht. Në shkrimin e tij të fundit, ne nuk kemi frikë. Ndoshta ai e ka parandier se dhe vetë do të luftonte me virusin vdekjeprurës, por mbase kurrë nuk do të kishte menduar se do ta humbiste luftën. Pati një temperaturë fillimisht që i zgjati goxha, shtrohet në spital, ishte koshient, kuptonte se shpëndodhte, gjendja e Ilirit u keqësua, derisa në datën 26 prill ai u nda nga kjo jetë. Arshova nuk vuante nga sëmundje shoqëruese dhe kishte pasur një jetë të shëndetshme. Ai nuk arriti të jap amanetet e fundit. Nuk mendonim që Iliri mund të kishte një vdekje kaq të shpejtë dhe kaq të befastueshme pas përballjes me COVID-19. Iliri nuk ka lënë amanete, sepse Iliri ishte në një gjendje shëndetësore shumë të mirë. Iliri amanetin e kishte vetëm tek librat. Ai për shembull ka dorëzuar në shtëpinë botuese Toena dhe do dali këto ditë romani Decameron. Do ribotohet. Projekti i tij për të ardhmen ishte pikërisht përkthimi i plot, pra sipas përkthimeve dhe dorëshkrimeve që kishte lënë Jati i vet për veprën Decameronin dhe e ka lënë pra një lloj amaneti i cili do të dalë dhe do të jetë që shqiptarët do të arrinë dhe do të shijojnë sërish Decameronin. Iliri është i biri i Ali Arshovës, një patrioti dhe përkthyesi të njohur, që ishte mes atyre që kontribuan në hapjen e shkollave shqip në Kosovë në vitet 40. Ali Arshova ka lënë shumë përkthime. I ka shkruar në fletore me një shkrim të imët, me një shkrim të rregullt dhe me laps, që ato vit pas viti dhe mund të fshihen. Prandaj Iliri me një durim të madh, me një pasion të madh, ka punuar me përkthimet e babait të tij. Ka përkthyer njëkohësisht edhe Princin e Machiavellit. Ai ishte në moshën 71 vjeç, ishte ende në kulmin e dhënies së vlerave të tij intelektuale, çka do të thoshte që do të kishim të mundur të kishim edhe një ribotim më të plotë të shënimeve të babait vet, të një letërsie dhe të një studimeve të mbetura në Siftar. Prej vitit 2000, ku ai emigroi me familje në SBA, kurrë nuk e ndali punën. Në veprat e tij, Arshova përpiqet të sjellë idetë e paqes përballë mendësisë së vjetër të forcës. Filloi të shfrytëzonte literaturën në bibliotekat e
e New Yorkut dhe në arkivat e New Yorkut. Dhe filloi të shkruaj për personalitete botëror, siç ishte Gandhi, Martin Luther King dhe Mandela. Qoftë promovimi i Gandhit, qoftë promovimi i Martin Luther Kingut, i kësaj figure kaq mitike, tregojnë përçimin e një filozofie tjetër, e një filozofie të paqëtimit në radhë të parë mes vedis dhe pastaj edhe mes komuniteteve të tjera në Ballkan. Studiuesi Dorian Koçi zbulon se Arshova ka çuar thuajse deri në fund një projekt shumë të rëndësishëm me Institutin e Gjuhësisë. Nga korespondenca e vazhdueshme që zoti Ali Arshova ka patur me Institutin e Gjuhësisë, ai ka dorëzuar një vepër dhe që unë besoj duhet të jemi në gjurmët e saj, sa i përket frazeologjisë të qytetit të Gjirokastrës. Kjo do të na jap mundësinë e leximit apo të çelësit të leximit të veprës së Musine Kokalarit, të Ismail Kadares dhe të autorëve të tjerë të Gjirokastrës. Të gjithë e njohin Ilir Arshovën si publicist e autor librash. Por në fakt, ai ka qenë një prej inxhinierëve më të dalluar në vend. Ndoshta në momentet kur zgjidheshin të drejtat e studimit, do të donte të kishte shkenca humane, siç ishte edhe tradita e familjes së vet, arriti që edhe në profesionin e vet të shkëlqente dhe të ishte një nga promovuesit e elektricitetit në një rreth siç është rrethi i Tropojës. Emëruan në Pashaliman të Vlorës, po atje nuk qëndroi gjatë, sepse mbas një viti e transferuan në Tropoj. Në Tropoj ju përkushtua shumë punës, kontriboi shumë për elektrifikimin e rrethit. Një jetë me kontribute shoqërore e ndërprer papritur nga një e keqe që ka pushtuar botën. Ilir Arshova do të pret në New York, aty ku jetojnë bashkëshortja e tij, djali, vajza dhe niprit. Ai do të kishte shumë se çfarë do të sillte qoftë me veprat e veta origjinale, në filozofinë e vet gjithmonë të paqëtimit edhe të promovimit të kësaj kulture, por edhe të veprës dhe të arkivit të pasur të familjes Arshova. Në datën 9 mars, Shqipëria konfirmoi zyrtarisht 2 rastet e para me COVID-19. Baba e birë, Viktor dhe Paulin Kola, përkatësisht 54 dhe 31 vjeç, ishin 2 pacientët e parë. Menjëherë, epidemiologët nisën gjurmimin e kontakteve të tyre. Mes rrethit të personave ishin edhe 2 vëllezrit, Marash dhe Ndue Marinaj. Për këtë të fundit, një biznesmen mjaft i njohur në Tiranë, gjithçka u mbyll tragjikisht. Marashi fatmirësisht sot është shëruar plotësisht dhe zbulon se simptomat tek ai dhe vllai i ndjer ka nisur para se të konfirmojë pozitiv i ashtu quajturi pacienti zero në fund të muajit shkurt. Unë e kam kuptuar vetëm kur ka dalë pacienti zero. Unë e kam pas para Viktorit. E ja thët, unë kanë fillu me datën 28, kam bajnë skaner më shkrish, më kanë dhënë një antibiotik, edhe me atë antibiotik e kam kalu. A i kishte para se dilte lajmi i pacientit zero, si u e qojtë të, por që nuk ka lidhë me pacientin zero, sepse aja do ketë kohë. Ata janë shok. Ka ne me atë, ka ne me vllajën e vetë, ka ne me gjithne. Gjithne e kemi qënë, edhe unë e kam taku, pacientin zero, gjithë. Në momentin që konfirmohen 2 rastet e para pozitive, Ndue vetë izolohet për të ruajtur të afërmit dhe miqtë e tij. Për Nduen, simptomat kishin nisur më herët në fakt. Ai kishte 4 ditë, 5 ditë kishte temperaturë. Po vetëm temperaturë dhe jethe. Po e përballota. Nuk e dishim si ishte korona. U shqetësu, vëllai, e krijoi pak panik. Jam të ikë në spital, më thamë, hika unë me ta. Shkova në spital, një taj natë me Nuejnë aty. Nueja, nuk si qenë. Një natë, atë natë ishin infermierët, gjithë natën ka ne me ta. Ti shërby. Po me qa shifit, kishe dhënë goditit zemrën. Diabeti fshet. Ndue ishte një njeri i shëndetshëm. Ai kuptoi se vuante nga diabeti, pikërisht kur u shtrua në spital, pasi kur nuk ishte pasur shqetësime. Fillimisht, ai u trajtua në pavion dhe ishte në gjendje të stabilizuar.
Ai nuk e dinte se kishte diabet fshet, nuk kishte asnjë lloj smundje. Nuk vute nga asnjë lloj gjaje. Dhe thjesht ishte i gjatë, po edhe kishte pak të pjesa e shpinës, hernie diskale, kapte në herë. Edhe i thoshëm ja ke hell. Më thoke ja kena hell, thoke po më ka godit zemrën. Ndoshta edhe menen aty kishte. Filloi të e lodh mushkërin, kishte kap mushkërin. Diabeti kishte bë punën e vet. Më ka lodh. Fatkeqësisht, gjendja e ndues po përkeqësoi. Pas 3 ditësh në pavion, ai zhvendoset në reanimacion. Protokolli i sigurisë nuk u lejonte familjarëve asnjë kontakt. Një vuajtje e madhe e kësaj sëmundje që e kanë kaluar ata që humbën betejën dhe njerëzit e tyre. Mundësia e vetme ishte përmes telefonit. Ke mundësi me folë me ta vetëm në kamerë. Ashtë e të mërshëm. Kishte pak me frikë për ne, për familjen. Kishte frikë mos jo, kishte në gjithë familjes, babës, nënës vetë. Sa të janë plesh. Në orët e parë të mëngjesit, duke kthyer 24 marsi, ndue Marinaj pëson arrest kardiak. Përpjekjet e mjekëve nuk kishin asnjë rezultat. Rolandi kujtoni emocionuar bisedën e fundit me baban, vetëm pak orë para se ai të ndahej nga jeta. Masi doli në terapi intensive, kemi folë shumë pak, vetëm duke folë me doktorin. Një ditë para se me vdek, e ka vdek në orën 3:30. Një ditë para nga ka marrë në telefon, u knash se ishim gjithë mirë. Folëm pak. Na pyeti, do dalë, tha. Të gjithë dalën asnjë, vetëm ai s'doli. Thjesht na pyeti si jeni, te keni. Unë sa kishim dalë, kishim 3 ditë kishim dalë për spitalit. Ai një mirë, tankojnë pyetke për kalamajet, pyetke për pleqt. Ma mirë, se ditë, kisha shku të kisha ne me ta. Kisha ne me ta. Një prej momenteve më të vështira për familjarët është përcjellja për në banesën e fundit. Ndue Marinaj ishte një biznesmen dhe një zyrtar mjaft i njohur që gëzonte respekt në shoqëri, por nuk mund t'i bëheshin nderimet deri në fund sipas traditave. Aja ka qenë më vështira, me thënë drejtën. Kur e kam marrë te morgu, unë do t'jem nalë një 4 herë rrugës. 4 herë, për me qute Varrezat. Si të qesh robin, në Varreza pa asnjë. Ishte vështirësia më e madhe imja. Kemi shkuar, kemi varros. Vetëm ne familje, pa. Njerëzit e ngushtë. Marinaj u nda nga jeta pak para se të mbushte 49 vjeç. Ai lë pas një emër suksesi në biznes dhe emër të mirë në shoqëri. Në Tiranë, ai njihej gjërësisht si ndue i Rolandit, hotelit të njohur që mban emrin e djalit të madh të tij. Rolandi është bani 20 vjeç që është hap. Kam qenë shumë i vogël. Ai e vuni emrin tim. Kalani vepër shumë të madhe. Vëlla im e ka fillu jetën e punën që 14 vjeç. Mori një kurs për shofer, mori një kamion, me atë kamion vazhdoi. Unë ecte në 96 në karë në Tiranë. Njëra fut biznesit, hy ka qenë jeta ati. Me një rëpart të vogël 2 alumini, nërtu vetë gjitha me plakun, gjitha gjanat. Normal që është një krenari shumë e madhe. Rolandin e njohin gjithë. Veprën e tij e njohin gjithë.
Edhe ky objekt preket nga projekti Unazës së Re, por djali Ndue Marinajt premton se do ta rijetësoj projektin e tatit. Rolandi do bëhet prapë më i mirë, do bëhet më i madh, më i bukur, dhe vazhdojmë veprën e tij. Ndue Marinaj ishte edhe një zyrtar i lartë i administratës shtetërore. Së fundi, ai mbante detyrën e drejtorit rajonal të rezervave shtetërore për zonën e veriut të vendit. Virusi për të cilin ka ditë që ju them se nuk duhet marrë si lojë, na mori më të mirin prej nesh, shkruan mes të tjerash në mesazhin e ndjerë të Lamtomirës, kryebashkiaku i Pukës, Gjon Gjonaj. Zyra e tij ka qenë Puk, edhe ajo do të shumë atë vend. Ka pasi dashuri shumë të madhe për Pukën, për vendin e tij ku ka lind. Gjithmonë ndihmë njerëzve të varfër. Gjithmonë aty, për çdo lloj fatkeqësie që kanë pas, gjithmonë ka qenë aty, mbështetje. Covid-19 ka marrë kryesisht jetë të moshuarish që vuanin nga disa sëmundje shoqëruese. Por, përmes historive që shfaqem në këtë dokumentar, ne treguam se ky armik nuk ka kursyer askënd. Mes viktimave ka edhe mosha të reja që kanë bërë jetë tepër të shëndetshme. Fillojmë të thrasim shumë më shumë pak durimin ton, çka do thoshi, kjo sëmundje nuk kurse ka të rinj. Me çam ndodhi mu, inshallah nuk i ndodh guj. Kujdesi duhet, sepse kjo është sëmundje që ne si dim, nga vjen. Nuk është një sëmundje që ka vetëm plesht. Kjo është me të vërtet një luftë. Domethënë që mund vritesh edhe nëse nuk jenë balë të luftës, thoshin me sëmundje shoqëruese, jo po mund të kishte probleme, jo po mund të kishte, godet edhe njeriu më të shëndosh.